34 të arrestuarit pas protestës së dhunshme të 8 janarit, pritet të dalin të mërkurën orën 10 për para gjykatës së Tiranës, për të njohur me masën e sigurisë. Prokuroria ka kërkuar masën e arrestit në shtëpi për 5 të arrestuar, ndërsa detyrim paraqitje për 29 të tjerë. Në mesin e të arrestuarve janë edhe disa qytetar nga Kosova, të cilët kanë mohuar të kenë lidhje me ngjarjet e zhvilluara në Partinë Demokratike, duke pretenduar se u gjendën në Tiranë pasi do të përcillin një të njohurin e tyre në Norvegji. Në dosjen e prokurorisë, thuhet se një ditë para protestës në komisariatin digital, u denoncua se në selinë e PD-s kishte njerëz të armatosur dhe si provë ishte dërguar një foto e disa personave të maskuar ose me kapele në kokë. Në këto fotografi shfaqet edhe pastruesja Godinës. Policia nga ana tjetër kishte marrë informacion se mund të kishte përplasje mes mbështetësve të ish-kryeministrit Sali Berisha që kishte thirrur protestën, si dhe atyre të kreut të PD-s Lulzim Bashës. Në dosje detajohen minut pas minute ngjarjet që rrodhen në protestë. Sipas prokurorisë, protestuesit u mblodhen më herët se sa ishte thirrur protesta. Ata mundën të shkatronin derën kryesore të selisë dhe të hynin në ambientet e saj. Më pas, me mjete rrethanore si vare, trapano e tjerë, tentuan të hapnin dyert e blinduara me qëllim për të hyrë në katin e dytë ku ndodhej Lulzim Basha, me disa deputet dhe antar të kryesisë. Nga brënda selis, sharon prokuroria, u përdorën lëndë për të sprapsur protestuesit. Prokuroria thot se po eton se çfarë lloj lëndë është përdorur dhe ku është siguruar ajo. Për këtë shkak po procedon në gjendje të lirë sekretarin e përgjithshëm të PD-s Gazmend Bardhi. Ndërhyrja e policisë dhe përdorimi i gazit lotësielles bëri që protesta të shpërndahej.